luftimi Hermiona Legbellus brenda shtëpisë së Big Brother VIP nuk ishte i gjatë, por duhet thënë se la gjurmë tek njerëzit. Batuta dhe shpërthimet e saj sot janë hit në rrjetin social TikTok, e fama e saj është rritur dhe në Instagram duke numëruar mbi 90.000 ndjekës. Pas përjashtimin nga Big Brother VIP, për shkak të sjelljes, Hermiona është rikthyer në jetën normale. Ajo është takuar më në fund me vajzën e saj Elizën. Momenti është filmuar nga personat që ishin në hollin e aeroportit dhe më pas e kanë shpërndar në rrjetin social TikTok. Hermiona përqefon në puth me mall të voglën e saj, të cilën e ka përmendur shpesh herë në shtëpi. Pas daljes nga shtëpia e Big Brother VIP, ajo ka bërë një reagim në rrjetet sociale duke shprehur ndjesitë e saj për rrugëtimin dhe ngjarjet e krijuara brenda shtëpisë, teksa falenderon Luizin, pasi qëndroi pranë deri në fund. Hermiona shprehet se ajo mundua që ta binte që ajo të qëndronte, por ajo shprehu dëshirën e saj për t'u larguar.